Balerina Enada Hoxha konfirmoi pak javë më parë divorcin me Gert Vason pas 27 vitesh martesë. Edhe pse nuk e tha, balerina me lot në sy la të kuptojë se ndarja ka ardhur për shkak të një gabimi të bërtashme nga ish bashkëshorti i saj. Ky gabim që nuk falet është padyshim tradhtia. Edhe në këtë rast është dy fish më e rëndë pasi bashkëshorti e tradhëtoi me kolegen dhe shoqen e ngushtë. Sipas burimeve të informacionit mësohet se balerina në fjalë është Odeta Dishnica. Ajo është nënë e një djali 15 vjeçar që e ka nga martesa me Elvis Nalbani, një tjetër balerinë. Marrëdhënia sentimentale e Odetës me Gert Vason solli edhe shkatrimin e martesës së Enada Hoxhës. Informacionet e minutës së fundit, bëni subscribe kanalit Zona VIP.